është ngjitur në skenën e teatrit kombëtar të komedisë premiera 2 të realizuar nga ky institucion, komedia Familja në Shi, me regji të Ilir Berzhanit, i cili është dhe autori veprës. Kjo shfaqje trajton një temë sociale, e ku personazhet janë sa më realist. Në këtë pjesë interpretojnë 10 personazhe dhe ka 2 skena veprime. Kjo shfaqje rikthen në skenë aktorin Xhemil Tagani dhe Xhevahir Zenelin. Gjithashtu interpretojnë edhe aktorët Genc Fuga, Esmeralda Kame, Arjeta Dhima, Andon Qezari, Iliano Thomaraj dhe Bledar Mehmeti. Vepra në vetvete është dramatike, por është mbështetur në situata komike që përcjell mesazhe shumë të forta tek publiku. Në qendër të veprës ndodhet familja një shkrimtari, të cilit me gjithë problemet ekonomike i duhet të bëjë një operacion. Për të shpëtuar jetën e tij ai merr huaj një shumë parash, por të cilat më pas do t'i duhet t'i shlyej. Mendja e këtij artisti skenon rrëmbimin e fëmijës së doktorit, i cili e operoi. Ai mendon se gjithçka do të kalojë me mirë kuptim dhe humor pas kthimit të fëmijës në familjen e prindërve të tij. Por gjërat nuk shkojnë ashtu siç i kishte parashikuar ai, pasi djali i vogël i doktorit zhduket. Në këtë moment publiku përballet edhe me një tjetër familje të varfër shqiptare, fëmijët të shkrimtarit. Ata kanë 7 fëmijë, jetojnë vetëm me asistencat e shtetit dhe me ndonjë tregti të vogël të babait. Të detyruar nga kushtet ekonomike, ata bien dakord të birsojnë djalin e tyre më të vogël tek një familje pasur italiane.